Lëmosha, Sadakatul Fitri, po arrim ka fundi. Po, si çdo send që ka po. fillim, ka edhe mbarim. Ka edhe mbarim. Mirë po, bismillah, pasi që Allahu Xhelle ue Ala na ka pru në këtë dynja, po. Ai na ka dërgu pejgamber. Me këto pejgamberët Allahu Xhelle ue Ala ka zbrit libra. Gjithë dërgesa e pejgamberëve dhe zbritja e librave i shërben një synimi më të lartë. Ajo është se si njeriu të afrohet me Allahun xhelle ue ala, se si njeriu të bëhet rob i bindur dhe i nënshtruar ndaj Zotit të tij xhelle xhelaluhu. Për ta shërby këtë synim madhështor, Allahu xhelle ue ala ka zbritur këtë libër. E në këtë libër Allahu na ka treguar forma të ndryshme se si unë edhe ti kena mundësi që t'i bindemi Zotit tonë xhelle xhelaluhu për një fakt. Ngase ai na ka krijuar. Krijimi lyp nga ne që t'i tregojmë krijuesit që ne o krijues, o Allah, jemi mirënjohës për faktin që ti na ke pru në këtë dynja dhe jemi mirënjohës që ti na ke dhënë neve mundësi të cilat mundësi nuk ua ke dhënë shumë prej krijesave të Allahut xhelle xhelaluhu. Për këtë shkak, Për ta shërby këtë synim, ajo është arritja e nënshtrimit dhe dorëzimit të plotë të njeriut ndaj Allahut, Allahu i dërgoi këto, këto pejgamber dhe Allahu me ta zbriti libra. Dhe në këto libra Allahu na e ka qartësuar rrugën, na e ka treguar rrugën, na ka dhënë udhëzim. Në këtë udhëzim, Ai xhelle ue ala na ka treguar që unë të obligoj ty dhe gjithë krijesat tjera të llojit tënd që ta bëj këtë dhe këtë dhe këtë. E për këtë muaj, Allahu neve na ka obliguar me diçka madhështore. Ajo është agjërimi i këtij muaji. Për këtë shkak Allahu zbriti ajete të cilat flasin enkas për këtë adhurim. Tha ja ejuhelledhina amenu, o ju të cilët jeni besimtar. I ke thonë vetes besimtar, ja ejuhelledhina amenu kutiba alejkumus sijamu kema kutiba alel-ledhine min kablikum. O ju që jeni besimtar, juve ju pat bë obligim agjërimi ashtu siç qe obligim për ata që ishin para jush. Allahu E para, na emërton me emrin më të bukur që mund të emërtohet dikush, që mund të cilësohet dikush, ajo është fakti që dikush është besimtar, rob i Allahut, kjo është e para. E dyta thotë, të është obliguar ty diçka me të cilën janë obliguar popujt më parë. Dhe kjo tregon për një fakt historik. Fakti historik qëndron në atë se popujt e mëhershëm në kultura të ndryshme, në qytetërime të ndryshme kanë qenë kanë pjesë e kulturës së tyre ka qenë diçka që quhet agjërim. Edhe vazhdon sot e kësaj dite, nëse shohim kulturat e ndryshme të lashta, do të gjejmë te kinezët, te indianët dhe tek të tjerët do të gjejmë diçka që quhet agjërim. Edhe në fetë tjera, sikurse është krishterimi dhe hebraizmi, do të gjejmë që tek ata ekziston diçka që quhet agjërim. E Allahu tregon Fakti që kjo gjendet në këta popuj është se Allahu i ka obliguar këta popuj përmes pejgamberëve të tyre. Pse është bë e gjitha kjo? Që ta mbajmë atë linjën e trupit, mhm. që të dukemi ma fit, jo. Është bë për një qëllim tepër të lartë. La'allakum tattaqun, që ju të bëheni të devotshëm. Kjo është ajo pse Allahu neve na ka obliguar me këtë, me këtë adhurim. Mirëpo, ne jena në fund të Ramazanit. Po. Dhe realisht ne është dashtë të realizojmë një pjesë të kësaj që Allahu ka thonë e ndoshta ju bëheni të devotshëm. Sot, në këto ditë, dikush prej njerëzve më veç se duhet t'i ndjejë gjurmët e devotshmërisë te ai. Unë kam agjëru sa ditë, unë kam qenë një rob i nënshtruar dhe i dorëzuar ndaj Allahut me këtë adhurim, i cili është i lehtë, jo nuk është i lehtë. Goja e agjëruesit agjëron, po përpara gojës së tij agjëron zemra, dhe agjërojnë gjymtyrët, dhe agjërojnë sytë e tija. Agjërojnë nga ajo që Allahu e ka ndaluar, abstenojnë nga ajo që Allahu e ka ndaluar. Ushqimin e ke të lejuar, apo? Ne hamë dhe pimë përditshmërinë tonë, përpos kur vjen një kohë e caktuar mes agimit, mëngjesit dhe perëndimit të diellit në një muaj të caktuar që është muaji i Ramazanit, kjo që është e lejuar, unë e kam lënë për hir të Allahut. Ajo që Allahu e ka ndaluar në ditë të tjera, ajo ka është më meritore që të lehet, është më meritore që të abstenojmë nga ajo. La'allakum tattaqun. Që ju të bëheni të devotshëm. E Allahu për t'i shërbye kësaj devotshmërie në Ramazan, a ka obliguar vetëm agjërim? Jo. Përpos agjërimit, Allahu ka dhënë dyer të ndryshme përmes së cilave ne kam mundësi që të arrijmë këtë devotshmëri. Dhe një nga kjo derë është ajo që përmende ti, lëmosha. Lëmosha. Një nga kjo derë është ajo që përmende ti, ajo është sadakatul fitri. Andaj ne si besimtar duhet ta kemi parasysh këtë gjë. Kjo lëmoshë, kjo sadakatul fitr, që ne e japim, a i shërben synimit të lartë? Ajo është arritja e devotshmërisë apo nuk i shër, nuk i shërben. Çdo lëmoshë e cila bjen ndesh me këtë devotshmëri nuk është lëmoshë që Allahu e do. Është lëmoshë që Allahu e refuzon. A mund njeriu që të jep lëmoshë dhe Allahu ta refuzojë? Pa dyshim që po. Apo në hadithin e njohur të tre personave të cilët do të vijnë në ditën e gjykimit dhe Allahu na ruaj do të jenë të parët me të cilët do të ndizet zjarri i xhehenemit, Një prej tyre ishte pasaniku që shpenzonte në rrugë të hajrit, në rrugë të, të mira, në kauza të, të larta. Mirëpo motivin e tij kush e din? Askush përpos Allahut. Tha o robi jem, pse i ke dhënë gjitha këto? Ke dhënë me miliona. Ke dhënë pasuri kaq të madhe. Tha i kam dhënë o Allah për të të kënaq ty dhe në këtë rast mundohet ta gënjejë Allahun, sepse gjithë jeta e tij ka qenë një lloj maske, përmes së cilës ai pas së cilës është fshehur, andaj mundohet që edhe në ahiret mendon që të njëjtat ligje të cilat vlejnë këtë dynja, vlejnë edhe në ahiret ngase ka harruar që Allahu i di motivet e njerëzve, ka harruar që Allahu i di zemrat tona përpara se t'i di veprat tona, andaj i tha o Allah, kam agjëruar që të të kënaq ty. Tha Allahu kedhebt. Ke gënjejt. Nuk është e vërtetë. Andaj thotë pejgamberi Allahut alejhi salatu vesselam, urdhëron Allahu melaqet që ta hudhin në zjarr. Ky njeri ka bo vepër të mirë, po motivet e fshehura të tija të brendshme nuk ishin të mira. Nuk ishte diçka që e kënaq Allahun. Po alhamdulillah Allahu domethënë është duhet ne me perceptu Allahun si të gjithëfuqishëm. Nuk mundesh me e gënjy Allahun. Pa asnjë dyshim. Nuk mundesh. Kur e jep ti lëmoshën, Dush me ditë, sipas asaj që po thua ti, hoxhë i nderum, se motivi kryesor është me e knaq Allahu. Nëse bën motiv, bona tash Ki, aj, para tjetri. popullit, para se, po, e njeh Allahu atë motiv. Ne, kur japim diçka, mund të ruhemi nga sytë e njerëzve, apo? Po. Kur bëjmë diçka, mund të ruhemi nga sytë e njerëzve. Unë shkoj që atje me një cep dhe bëj diçka që askush s'e më shef. Po ka sy dhe shikim prej së cilit s'mund të ruhemi, i cili e di brendësinë tonë përpara se ta di pamjen e jashtme tonën. Ai është shikimi i Allahut xhelle ue ala. Andaj Allahu është El Basiru, Ai që sheh dhe din, El Alimu, që din gjithçka xhelle xhelaluhu. Shikimit të Tij, dijes së Tij s'mund t'i fshihemi. Për këtë shkak, lëmosha duhet të ketë qat motiv që e përmendëm, ta kënaqim Allahun tonë xhelle xhelaluhu.